aktualisht ndodhe me deputetin e Partisë Demokratike sa i përket qarkut Leslie Ndita Mitalia dhe jam këtu për ta pyetur për numrin e protestuesve me të cilën ju keni ardhur, le të themi jeni drejtuar ditën e sot me kryeqytetit. Atëherë kjo është një ditë proteste mbarkombëtare në fark dhe Lezhë qarku Lezhë është përgjigjur pozitivisht thirrjes për çën protestë. Madje kanë qenë pikërisht ata që kanë kërkuar me insistim që mbajtjen e një proteste madhështore dhe pjesëmarrja në fakt në Lezhë dhe qarku Lezhë është e jashtëzakonshme sot. Vetëm Dega Lezhë numëron mbi 1200 protestues dhe unë besoj që do t'i kalojmë të shifra, ndërsa si qark mendoj që i tej kalojmë 2500 protestues. Padyshim është një ditë historike, është një ditë e fillimit të stinë protestave tashmë dhe protestat do jenë pak thim. Duhet të thënë, çfarë ju kanë kërkuar protestuesit? Ka pasur, le të themi, ndonjë kundërpërgjigje që ato duan bëjnë për atë që ndodhi në 6 dhjetor për treguar më shumë se çfarë kërkojnë demokratët të bëjnë sot në shesh? Demokratët sot duan të vendosin. Ata duan të marrin dorë faktet e vendit, sepse sot Shqipëria është në rrezik, kështu që qytetare, për te Partisë Demokratike, për te forcave politike në Shqipëri, është një kaos mbarkombëtare, largimi i Ramës, sepse dorëheqja e tij është domosdoshmëri. Ai është arkitekti i këtij korrupsioni aktiv, kombëtar dhe në nivel ndërkombëtar, tashmë siç është skandali me Gonigal, por për te kësaj është nxitësi i shpopullimit të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Padyshim që Lezhë është boshatisur dhe mbajmë numrin 1 në renditjen e çarçeve për numër popullsie me nivelin më të lartë të emigracionit. Jemi një çark me varfëri ekstreme dhe me papunësi në nivele të jashtëzakonshme. 40% e familjeve në Lezhë janë në varfëri ekstreme, 70% prej tyre nuk arrin të kalojnë dot muajin. Vetë varfëria, kriza the ekonomike, politike, sociale ka bërë që Lezhë të dyndet masivisht për çën pjesë në protestë. Po jo vetëm Lezhë, mbar Shqipëria. Çka tjetër, tani më e dim që Partia Demokratike ka dy palë, por duket se pala tjetër ju është përgjigjur pozitivisht pjesëmarrjes në këtë protestë. Si e shikoni ju si deputete duke qenë se jeni mes kolegësh, çfarë kanë thënë ato diçka më tepër dhe çfarë presim nga kjo protestë? Protesta mbarkombëtare na bashkon gjithë dhe bashk, sepse interesi është i përbashkët. Ne jemi në mbështetje dhe të mbrojtje të interesit qytetar, kështu që ato hatërmbetjet e vogla, paknaësitë e vogla janë të dorës dytë. Jemi të gjithë bashkë në mbështetje të interesit qytetar dhe më vjen shumë mirë që gjithë jemi unison për të qenë pjesë e protestës mbarkombëtare sot. Ka një përgjigje nga demokratët, thoni ju, nga qytetarët ndaj kësaj proteste, ju e cilësoni si një lëvizje pa kthim. Çfarë do të thotë, do të qëndroni aty gjatë gjithë ditës në vijim, si do të shkojë kjo proteste? Sot do të vendosin qytetarët. Do jenë ata që të dirigjojnë dhe të orientojnë se si do të shkojë protesta, por padyshim nuk do të ketë hapas deri në largimin e Edi Ramës. Me gjitha mjetet demokratike do të ketë përballje, qëndres, sido që të urdhërojnë dhe të dëshirojnë demokratët. Faleminderit zonë. Faleminderit.